Udhëheqësi i opozitës ruse Aleksej Navalni bëri kritika të ashpra nga gjykata në Moskë, ku po zhvillohet seanca që mund të përfundojë me burgosin e tij për disa vite. Duke folur nga një kafaz shelqi në sallën e gjyqit, zoti Navalni e quajti arrestimin e tij si frikë dhe urrejtje të presidentit Putin, duke thënë se udhëheqësi rus do të hyjë në histori si një helmues. Unë kam ofenduar atë duke i mbijetuar atentatit që ai urdhëroi, tha Navalni gjatë seancës. Qëllimi i kësaj seance është trembja e një numri të madh njerëzish, ju nuk mund të burgosni miliona njerëz, nuk mund të burgosni gjithë vendin, tha ai. 44 vjeçari u arrestua më 17 janar pas kthimit nga Gjermania, ku kaloi rreth 5 muaj për të shëruar pas helmimit me një agent nervor për të cilin ai fajson Kremlinin. Autoritetet ruse i mohojnë akuzat duke thënë se nuk ka prova të helmimit. Shërbimi i burgjeve të Rusisë kërkon që Navalni ta vuajë dënimin e vitit 2014 prej 3 vite e gjysmë në burg, pasi ai shkeli lirimin me kusht. Aleksej Navalni theksoi se Gjykata Evropiane për të Drejtat e Njeriut vendosi se dënimi i tij i vitit 2014 ishte jashtëligjshëm dhe se Rusia i pagoi atij kompensim në përputhje me vendimin. Ai dhe avokatët e tij thanë se ndërsa ai po shërohej në Gjermani nga helmimi, nuk kishte si të regjistrohej personalisht tek autoritetet ruse si shkërkon ligji. U ktheva në Moskë pasi përfundova trajtimin, çfarë tjetër mund të bëja, tha Navalni të martën. Po luftoj dhe do të vazhdoj, edhe pse jam në duart e njerëzve që pëlqejnë shpërndarjen e armëve kimike gjithandej dhe të cilët nuk mërziten për jetën time, shton ai. Burgosja e Navalnit nxiti protesta të mëdha në gjithë Rusinë. E burgosën e kundërshtim me ligjin, për arsye politike, gjithçka është e qartë, ata që kanë sy mund ta shohin. Por jo të gjithë besojnë në pafajsinë e Aleksej Navalnit. Nuk e respektoj Navalnin për mënyrën se si e helmoi veten. Mendoj se gjithçka duhet bërë me mënyra të civilizuara. Grupet e pavarura të monitorimit njoftojnë se më shumë se 120 persona u arrestuan të martën pranë ndërtesës ku po zhvillohej seanca. Marina Litnjenko, e veja ish agentit rus Aleksandr Litnjenko, i cili u vra me helm radioaktiv më 2006, tha se administrata ruse po friksohet nga zgjerimi i protestave. Administrata ruse është në panik, ata mund të ndalnin për shkallëzimin në ditën kur Aleksej Navalni erdhi duke injoruar atë. Mendoj se ashtu nuk do të kishte protesta, por ata po friksoheshin, nuk dinë si të veprojnë ndërsa shohin më shumë njerëz që vendosin të dalin në rrugë. Vetëm 2 ditë më parë, policia arrestoi më shumë se 5750 protestues. Vendet perëndimore kërkuan lirimin e menjëhershëm të Navalnit dhe të arrestuarve tjerë gjatë demonstratave. Autoritetet ruse akuzojnë Perëndimin se po ndërhyjnë në punët e brendshme të Rusisë.